Është 21 gradë më tej në Radio Televizionin 21, Televizionin 21, kështu që ju përshëndesim të gjithë shikuesit tan kudo që janë, jo vetëm në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Luginën e Përshevës, në Malë të Zi, në Shqipëri dhe në të gjithë diasporën. Sonte do të flasim për artin shqiptar, për filmin shqiptar që nxit të tjerët që ta kritikojnë, por edhe të ndërmarrin veprime kundër artit shqiptar. Gani Veseli, aktor producent, Shkëlqim Islami, aktor e skenarist, këtu në studion ton. Mirëseerdhët. Mirëseerdhët. Mirëseerdhët në mbrëma. Apo një jeni të sigurt? Mos keni ndaj. Reform lartësim, më duket, po ky ju mirëshin mend, po mirë është puna. Për fakt sigurt, po pyet për diçka tjetër. Po. Por që duhet e ta treguojmë edhe për shikuesit. Tash po flas në cilësinë e skenaristit, edhe pse jam aktor. Që puna e sigurisht... Po pra, çka bërë që... Po pikërisht... Qfar historisht bëshkrove ti skenare që tragoj Serbia? Pikërisht, asë njëherë, unë edhe më herët kam shkru skenare, edhe asë njëherë nuk e kam mendu që do të ketë një epilog të tillë. Po këtu gjithë shka mund mendove, edhe si e tillë, e kam mirë prit për shkak që... Të e pas parasysh se me... Me qëfar politike, mërënda qëfar politike jetojmë, ka qenë diçka pak edhe qesharake, se kom bisedu edhe me producentin dhe me regjisorin. Unë jam ma i rinë mosh, edhe më kanë udhëzu në aspektin që të kesh kujtes me temat. Edhe, këmë thonë, pa, që ka kalu, e ho, nuk ka, mo, jo, e dim në. Temat për cilat po flitet, janë realisht 5 filmat shkurt artistik, cilë... Të mesëm. Të mesëm. Dy prej tyre kam përfundu montazhin dhe janë të gatshëm për shfaqje. Pasaj për pjesën e shfaqjes të dy flet producenti Gania. Po po flas për cilësinë e skenarit se ka shumë rëndësi për shkak që pikrisht për shkak të përmbajtjes nacionaliste, atëherë më duhet të flas unë për këtë çështje. Këto janë të bazuara në ngjarje të vërteta që kanë ndodhur vite më parë. Janë të kthyera ose para luftës dytë botërore ose pas. Gjithmonë kur kam filluar me shkruaj, kam filluar me shkruaj për pretekst që ne kemi edhe kemi temat shumëta, e fundit që ka mund me më kujtua është ndonjë temë nacionalizëm në atë kohë. Pasi që kemi edhe të bëjmë me kanunin, kemi të bëjmë me për shembull edhe me dasma shqiptare. Fjala në atë kohë, besa, e kanë bajt, a nuk e kanë bajt. Edhe këto dy skenare kanë për përmbajtje këtë pikrisht këto dy tema. Kjo nuk ka të bëje absolutisht me diçka nacionale. Nacionalistë, unë kam reagu me njëherë pas... Kush po e konsideron të tillë? Kush po e konsideron që është gabim të shkruan temat të tilla? Tashti, gjithmonë kur kalon një periud, dëgjon prej shumë njerëzve që jo ashtu, jo kështu, po... Ta që kemi ganion këto, edhe do asjeroj edhe në publik, për shkak që nuk kam qenë... Okej, mirë, ne do bëjmë pyetje dhe ju cilit ndjeni me kompetentë, në mërë një fjallë. Ideja e skenarëve dhe tematikës... Ta bëjmë me te për diskutim. Po, pa tjetër, të duhet ndalëm, te tema, tematika, pasë jam përgjesë, dhe kam shkru vetë. Dhe më thënë, ideja ka qenë që të ketë diçka... Dhe më thënë, skenarët përmbajnë pikrisht ajo që ka ndodhë në ndalesën e filmave. Dhe më thënë, janë dy shokë. Njëni ka ble pushk, në pika shkurta. Dhe ata shok janë... Spoiler alert. Mirë, janë... Jo. Janë vlazru, të mirat e qia të ndojnë bashkë. Njëri për tyre i thot që kam ble pushk me 500 fishek, edhe kë e trathan. Tregon, në organet kompetente. Organet kompetente i kemi shëndru në shqiptare, në të ko. A e kuptonë, në më dhe zyra e policisë kanë qenë shqiptare. Nuk kemi përdorë asë gjuhë tjetër, asë asë gjë. Këto kanë qenë, e kuptojnë, tjetra pastaj dajën e vrajnë nipat, edhe vazhdojnë vrajnë. Po kështu njëjtë se të një, edhe nipat edhe daja, edhe në këtë filmin tjetër? Jo, shok, dy shok, jo, shok. Shqiptarë njëtë. Shqiptarë të gjithë. Po, shqiptarë, shqiptarë, shqiptarë. Nuk është se po përzihet, jo, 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 absolutisht. I dytë që... Shife, që është e vërteta, Preshevë e ka një festival, ndoshta edicioni 15 ose më shumë, teatrove, shfaqe teatrale në cilën ka pas tema, do me thonë, patriotike, as kush nuk i ka diskutua, do. Kjo është
shqetësuese në aspektin pse, pse në, në teatr nuk ka pas zarfe anonime, cilat kanë mundë... Pra ju pak paludoni që është edhe personale? Pak a shumë unë e pëndurhi pak të kjo se shive, në këtë botën, mas si të prodhohen filmat, krijohen, mlidhet komisioni për analist filmit. Në këtë rast, mlidhet komisioni shtetror i prokurorisë, gjykatës, shtëpisë filmike, Ministria Kulturës, dhe më thonë, këtë kjo aparat shtetror, tash për moment i kam përballë në Serbi. Se përket filmave, dhe më thonë që është konkret, kjo ka fillu, të them drejten, unë du të jam i sinqert me gjithë shqiptarët, ku do që janë, për arsye se ka 3 muaj që akuzona pa ndërprerë, unë e thashtë edhe me një medium tjetër, se jam, kam qeni zhgënjur nga disa televizionin në Kosovë, ndoshta për arsye se ja ka dhonë mundësien dukush me më akuzu, por asë njerë se kanë gjithë mundësien me më tijen telefon me më thonë cilë është pjesa tjetër. Si tash që... Po gjithë mund duhet dëgjohen të dy anët? Në pjesë të profesionale e gazetarisë, po. Edhe me këtë kam qenë një zhgënjur shumë, por unë bashkë pikrish për këtë, kena dhe maksimumin si ekip, edhe me skenarën kemi a qenë vazhdimisht në biseda. Unë jam akuzuar nga kryetari i komunës Preshevës vazhdimisht se ka fitu një projekt 25.000 euro për 5 vjersha, dhe më tonë kjo akuza ka qenë paralel, të ne ka qenë një faqe që më ka krasu se Gania për në deli shtrejt barabar me Cristiano Ronaldo, në kise unë e ka që pare me ato, sigur i ku marë 50 milion. Ikim nga kjo. Kjo ka qenë si piknisje që ka vazhdu, pastaj në unë kam krijuar, kena produar filmat, i pare dhe i dytje që po flasim tash i pabesje dhe heshtja vret, kanë qenë dy filma që para pamë që tipën në Preshevë. Kam kërkuar salën në Shtëpisë Kulturës, për opinionin, ata që s'më njohin, unë jam aktor në Preshevë, në teatrin qytetit Preshevës. Në 2017 kam qenë drejtor i Shtëpisë Kulturës, pastaj e kam themelu teatrin, drejtor gjatë periudhës kur kam qenë drejtor. Dhe ka qenë absurditet, mos më mujtën e me marë salën aty ku kam dhonë maksimumin. Dhe prej buan Preshevës, u detyrova me kalu në Buenos, për me shfaq filmat premierë. Ky projekt është financuar për qeverisë Kosovës për mes këshillit nacional. Qendrës kinematografike? Këshillit nacional shqiptar, komtar, që është në Luginë Preshevës. Po këshillit qeveria Kosovës ka nda disa mjete, jo përvedum për mu, po kam përfitu 78 organizata nëse zgaboj. Po në mesin e 78-ve, dhe më thonë kam qenë unë përfitus i 5 filmave të metrajit mesën. Pasi e vendua sa në Bujanoc, u dakordu me drejtorin, bona kërkesën, ashtu që shedo ligji, regulli, rendi, dhe 10 ditë kemi pas reklam pa ndërprerë, unë kam bo pregatitje, kam pas misafir shumë, kam pas vazhdimin e medjave mi thirë, për shkak se ishke diçka mirë për Preshevën, ishke diçka e re, ishke një problemi Preshevës, ku kemi med një provincë, një zorqore, një kapilar që është të punu me zorë, kapilar organik i gjak, i pësidun që ta themi, se kemi met një problematik e një pjesës që dasht e pa dasht, kush do që e ndëgjon, duhet të adim se nuk jemi dhe aqë mirë. Veç një natë para premierës, dhe më thonë me shfaqën për anoc, shkum për pregadit me regjisorin, montazherin para pregaditit, atë natë... A ishte natë e arrestimit? Ishte natë e arrestimit, që na morën mua dhe drejtorin Shtëpisë Kulturës, më bajtëm në bisedë informative 2 ore e dishka, biseda të poshtë të naltë, jo taftë sa për të bisedu për filmin, dhe pas taj kjo vazhdojmë procedurë, që shumë shpejtë. Ta bëjmë një rikapitulim të rimetash nëse dikush nuk e ka fillin e rëfimit. U bën filmat me tema shqiptare, nga historia, por jo me tema nacionaliste. A ty po dalë. Tash, u promovuan, u folë se do të shfaqen filmat në Luginë. Edhe në kohën para se filmat të shfaqen, ju arrestuan. Po. Me pretekstin se filmat... Me pretekstin se ka ardhë një letër anonime... Arrestoj policia Serbisë, ta kemi të bëjmë të qartë. Se ka ardhë një letër anonime... e cilën e letrë shkruan se filmat më shqetsojnë mua, tash më e kam edhe letrën shau shkrujtur, që më ka dërzuar gjykata, që më shqetsojnë mu personalisht, familjen tim dhe gjithë shtetarë. Ishte shkruajtur në gjuhën Shqipe? Jo, ajo ishte në gjuhën Sërbe, që kanë shkrujt, po kjo nuk... Në demek në zyrtare. Paka shumë zyrtare, është në që i thojnë ata si pajemon, edhe
këtu tane është gjithçka që nuk është reale ata shafojnë, sepse ata filma deri atë natë edhe deri sonte që po flasin nuk i ka pa askush. Ason. Domethën as skenaristi si ka pa. Përpos. Përpos domethën mua si producent, regjisorit Musës dhe montazherit domethën nuk i ka pa. Pas kësaj tana tjetra është gjithçka. Mire, ku e ditën ata pra çka kanë filmat? Ky personi që ka qenë letrën anonime në prokurori. Si, si e ka ditë çka ka filmat kur filmat e kanë pa vetë tre persona? Këtë pyetje e kam bërë edhe unë. Ata zakonisht bisedë informative, zakonisht jon thirr se kur vjen letra na kemi obligim, punë kemi, pa çetër duhet me marr informata. Këtë lande ka marr kryetaria gjykatës e prokurorisë. Domethën pastaj ju ka drejtuar Ministrisë Kulturës dhe Ministria Kulturës ka urdhëruar që të formohet një komision pi shtëpisë filmike në Beograd. Domethën komisioni ka arrit tani konkluzionin se filmi i pabes, që mos tipot dhe filmi heshtja vret nuk ka diçka që ka nxitje urrëtit ndërse nacionale fetare, po është obligative që të heqet sistema e Kosovës dhe të vendoset plus 16. Se unë i kam 5 filma, dhe më thonë tëtë 5 filmat e kanë sistemën e Kosovës, përshkak se është drejt për drejt financuse në Adim, edhe ju si televizion, se çdo sponsor, pa qëtërës që ti duhesh ta respektosë dhe ka një farë kontratë, është një farë regullë. Moral, fundi, fundi. Edhe këtë... Dhe me gjithë të problem ju drejtuat ju pikrisht institucioneve tona të ras Ministrisë Kulturës, e cila ka qenë edhe për krose e projekteve të juja, ju drejtuat me këtë tematik edhe që ta gjeni një zgjidhje përbashkët apo një reagim ose një mbështetje? Zakonisht ministria qeveria e Kosovës ka reaguar, ministri i kulturës edhe në arrestimin tim që u mora, domethënë për bisedë informative se subequi as arrestim as pothuajse më thon. Po si të qëtjet në polici, dhe më thonë... Mirë, po është mirë të qartësojmë, se ti tu i tishin në gjdo kundë që i arrestuar. Pa, ka shumë ashtu. Ministri ka reaguar edhe atëherë, edhe tash e kom pas një takim shumë frikë, dy ose tre ditë më shumë kapni shumë për fjale me ministrin që kemi biseduar gjëre gjatë dhe natyrisht për një solucion që do t'i japim premierit në Prishtinë dhe do të jetë në nëmbrellën dhe bashkëpunim natyrisht me ministrin e kulturës dhe me qeverinë e Kosovës që filmat të vazhdojnë jetën për shkak se nuk mendoj që ka shtete se unë nuk do të ndali këtë, natyrisht që prej Prishtinës do të vazhdoj qytet në qytet dhe do të vazhdoj për shkak se janë filmat realizuar shumë mirë. Unë jam i lumtur pa marrë parasysh se çfarë po ndodh. Kjo ka trahur, domethënë. Po, pra kjo nuk do t'ju trem për projektet e ardhshme. Absolut, jo. Po, është aty, shife, ndoshta mua jo, për shkak se unë po kaloj na për sfida, se unë jam me 4 gusht do ta kem me seancën tjetër gjithësore. Por pak a shumë krijuesit mund pak mi frikuan këtë aspekt për shkak se nuk i siguri mos se çfarë teme kap. Po muj me lidh këto ndoshta për shumë sende tjera, se nuk mendoj që ndoshta do të jetë drejt për drejt, se unë edhe në gjykatë atë ditë ku kontestoj gjithçka se ky film nuk është urrëtitës, s'ka, ata kanë quajtë të kohës sodit moderne, që nuk ka të bëjë me ato, ka të bëjë pas luftës dytë botërore, për me edhe në kaçak. Sot s'kemi kaçak, na kemi terrorista, kemi kriminal, kemi të korruptum, kemi këta njerëz. Më thonë, por ata e quajnë këtë formë. Edhe unë kam kërkuar vazhdimisht që komisionet të mlidhë edhe një herë, të analizojnë, nëse janë profesional, duhet me cek në cilin minutazh, domethënë ku ka të bëjë me këtë nxitje të urrëtit ndërkombëtare, por filmat nuk janë. Janë tema, njëra nga temat është temë që ka ndodhur, është ngjarje e vërtet, tjetra po ashtu, domethënë që lidhet dhe skenaristi pak a shumë e din se në çfarë forme ka shku. Por në asnjë moment se s'përmendet as nacionaliteti, as gjuha, as shteti, as një gjë. Më thonë është një pjesë një uniformës që i përket shtetit Maqedonisë, më thonë s'ka lidhje me Serbi, unë edhe atit e thashtë se s'ka lidhje me këtë punë. Më ka kërku me vendosë plus 16 që është absurde, se unë e prodhoj pa plus 16, po tane që ose ju televizioni e marni, ju e vendosëni plus 16, po okej, okay, thashtë e pranoj këto, por sistemën e Republikës së Kosovës nuk e ka. Domethënë, kjo duhet me qenë. Edhe këtu mund të jetë ndonjë lloj problemi ndoshta. Sistema e Kosovës. Ajo do të jetë sigurisht do të jetë. Okej. Okej, do të flas pak me shkëlqimin. Shkëlqimi nga Kumanova, gani unë nga Preshevë. Miksimi. Shkëlqimi aktor në këtë rast na foli në fillim bisedës si skenarist. Se mure përsi për ta bërë skenarin. A s'kemi skenarist cilësor apo s'kemi as mjaftueshëm në sasi, në numër? Po, tash po flas për te ne në Maqedoni, është kriz për skenarist.
këtu ka, mjaftueshëm ka skenarist, ka skenarist shumë mirë. Për shembull, njëri ndër ta është Ben Apolloni, edhe ka bërë skenare shumë mira të disa tregimeve. Atje tek ne është pak krizë dhe si e tillë unë kam shfrytzuar punën e studimeve si aktor, nga që unë mendoj që dramaturgjia shqiptare ka probleme me një shkollari i shkollës mesme, gjimnazist, ndoshta nuk ka lexuar asnjë libër dhe fakultetin e regjistron dramaturgji. Ati i duhet 3-4 vjet, pastaj të lexoj sa çdosh me lexuar më herët edhe hyn në një botë që është e panjohur për të, pavarësisht talentit, por mendoj që dramaturgjia nuk është talent, dramaturgjia është fitohet me kohë. Dhe e kam shfrytzuar gjatë studimeve si aktor, jam interesu, çdo vepër që kam marrë me lexu për si aktor e kam shfrytzuar edhe në për si skenar. Tashti, më kam bërë dikun si skenarist, i kam 90 epizode të shkruar. 90 epizode. Epizode po i quaj se ka dhe serial, filma edhe tregime. Edhe si e tillë kam fitu një përvoja zakonisht madhe. A ke ndonjërin që dalon prej tjetrit më nga, për nga rëndësia po, apo simpatia pak një shkollë më? A di që është kjo punë? Për shembull në kompjuter ndoshta ki një simpati ndaj një skenari, por kur është të realizume, ndoshta të largohet ajo, vjen një tjetër, kështu që... Unë mendoj që skenaristi e ka në dorë vetëm në atë moment kër e dorëzon në mail skenari, pastaj tjetra pjesë jetë realizatorve. E ka zinu, pak e vështirë për këta skenaristët e shkruin, e lindin vetë atë kryim, dhe pastaj e mërë dikush tjetër, regjisori, e i zotë e di se qëfar bën me të. Po, edhe kjo është, po... A ju dhëm shpirti jo, se unë e di, kam qenë me Musa Isufin, ajo është aktor, tashtë edhe regjisor, kam qenë vazhdimisht në kontakt me të, dhe për çka dojmë, ka pyet, e kam pyet, si do të realizojmë, a kemi mundësi se çështë e vërteta për një ditë realizohen. Në këto filma, po, okay. Kjo është tem tjetër, tashti. Po flasë për problematikën edhe çështjet që jemi tëftuar sonte. Unë, jashtëzakonisht po më vjen keq që ka ndodhë kjo që nuk është dashtë me ndodhë. Unë mendoj që arsyeja ma e vogël është kjo puna e nacionalizmit, për deri sa ne shqiptarët nuk vetëdijsohemi, nuk japim dorën njëri tjetrit me apranu suksesin edhe punën, nuk kemi bërë asgjë. Edhe këto lindin pastaj këto probleme që jo nacionalizëm, jo stema, jo flamuri, po, të janë arsyet vogla që për mua janë që shërake dhe nuk kanë... Probleme të artistëve në fakt, po i shohim botën shqiptare, ky rasti juaj është shumë specifik, është tjetër gjë, po shohim që ka artistë probleme në botën e artistëve ndër shqiptar. Edhe është kriju një lloj përshtypje, nuk e di a është e saktë apo jo, që janë kriju klane. Duhet këtë klane edhe për të pasur sukses artistja duhet i bashkohet klaneve. Klani bëhet në si rezultat i papunës, i pa angazhimeve. Sikur ka angazhime, nuk ka klane. Kjo është mendimi im, edhe gjithmonë e tham, sidomos pasi jam pjesë edhe e Prishtinës edhe e Shkupit, në këtë rast po flas për dy krye qytete. Këtu kam studiuar, atje po punoj, këtu bashkëpunoj, edhe e shoh se si shkon kjo punë. E kupton? Papunësia është baba dhe nana e çdo rezultati negativ. Në shoqëri. A ka shumë klane të artistave? Po, ka shumë. Ka shumë. Ka shumë edhe. Po çfarë të kam një listë nga çfarë përbëhen? Po të thash, do të thonë suksesi nuk ta pranojnë. Janë të interesi, janë të në bindje politike, në baza regionale, nga çfarë? Çfarë i bën bashk planet? Do të thonë natyrë shtetar. Jo. Gjithçka mund të jetë. Gjithçka mund të jetë, por unë mendoj që sidomos te ne aktorët jemi pak në nivel shtetror në aspektin e punësuarve ose në institucione apo po flas për aktorët. Jemi pak edhe si till, nëse është një i mirë, nuk e duar të rëkasin. Asë nuk e urojnë. Vetëm i thonë je i mirë, okej, edhe ma shmaron. Po, tjetra pjesë pastaj jetë diskutabile, se nuk dihet nga rjedhë këtë burimi i klanizime. Unë thash që është rezultat i pangazhimeve, edhe kjo e bën atë që është negative, edhe me mundësi e kisha zhduk, po, është shumë problemë. Kjo nuk është vetëm tek ne, kjo është gjithka.
Gjithka. Unë mendoj pak se te klani, ne se mund nuk më takon shumë se unë e vipi një teatrit vogël, abdine dhe nuk imi shumë aktuar, më bu më bojnë... Në... Si të bojnë mi klani ati, më se di, si cili duhet ka një i vetvetës, komandant i vetvetës, më bojnë se ushtarë s'ka për mas. Po unë mendoj se te klani zakonisht është ajo, ajo esenca se grupet që i kanë funksionu më harët si aktorë, që janë matë vjetër, pastaj vjen dukush që aktivizohet ma vonë, dhe vjen do shta me ide treja, por realisht nuk provon kur zhua, dhe këta shas provojnë, fillojnë me kriju klana, po këpëton, dhe më tonë, une ma shumë e shof këtu, se ai sha prodhon edhe sha mirët me diçka, edhe nuk ka kohë shumë për klane. Ashtu dhe kjo ndasi ja 30 vjetrit, ha? Por ato, unë për të thëmë, i kam gjiruar 4 filma, 5 në i kam gati, tash skenari ma e kemi gati binakin, po ju thëmë sincerisht, dukon numrin, do shta afer 100 më ka arrit që i kom bashkëpunu me njerës, do më thonë gjithë ekipi, me aktorë nga Kosova, nga Maqedonia, nga Preshevës i kom angazhu aktorët, po thëmë sincerisht, kam kalu jashtë zakonisht mirë, se endi maj mirë, është e vërtet që epizodin, filmin e parë, kështu shkatru se morat gjithë shka shumë për mi veti, gjithë send, por ndërko, e parë se gabimi ishtë maj malë që kur i përzi është tjerve, si cilë leje punën e vetë, juve si gazetarë, kamermani punën e vetë, funksionan gjithë shka regullë, edhe unë jam shumë i gnaqër, pra ato nuk më shqetson asë një send, kemi arritë qëllimin, prej fillimit skenari kur kemi fillu, na kemi pas një bashkërin të jasë zakonë shumë. Saherë që ka shkrujt, e ka këthy, po kjo është kur bëtë puna profesionalit, se cili punën e vetë, si kur thotë populli, se populli i ditë, disa gjëra, zanatit huj puna marë, kanë thënë. Pra te, po, na kemi defekto, se nuk i thojmë shpesh puna marë zanatit huj, po kemi qefë mi rrasë mund të zanatit një huj, edhe kur jesmi, atër të je, dhe më thonë të je i pafër me bo, se vjen dileme vetë vetë, në kuptonë. Unë po them, fitova projekt për filma, kërsiti mediumët të në onë, veç ku e gani veseli, vjersha e shep. Në të më thonë, ja nisa me fillu me dilemë, a jëmë të po vjersha shka. Po të në arrita, që tash ku marrita, po të në thonë, dhe një meni televizion, tash, na jemi njerës, be, s'ka nevoj mi ditë krejtë, për shembol, apëtin, njerë i sedin, bova ki me ndonë që është vjersha dhe filmi është njojtë, e kupton sot. Do shta nuk e di që vjersha dhe filmi ka dallim, po nejse lëshota poshtë. Një pytje me përgjigje të shkurta nga të dy kemi rreth një minutë. Artistët e mëdhenj janë të guximshëm, edhe i thejnë stereotipet, kanë guximin që të flasin e të përballen. E thonë vërtetën troq, edhe nëse diku i dhëmb. Edhe nuk kanë fare mëshirë, a i dhëmb pak, a i dhëmb shumë pati tjetrit. A ka artistë mëdhenj të ne? Që ku e ki përballa. Okay. Që tu e ki përballa. Une, për atës nuk a vite shumë me këto rrethanat që ndodhin, se une ka 15 vite që... edhe këmë shajt nga për media, për me themelu teatrin, i këmë marë politikanët për dore, ja këmë spjegu amfiteatrin dhe teatrin, sincerisht për ju thomë, jim qunë në studio, këmë thonë, amfiteatri është kështu, si e qujë që në amfiteatr, asë njerë nuk këmë kërsi për këtë punë, sidomos, derin themelime teatrit, e lutë qatë zotin, të isha më konë një ditë veshtakimin i teatr, e pata fatin, në shujtë me dërën teme. Artistët duhet të thonë ato shë duhet me pa, ato shë shef duhet me thonë. Unë me të katër e kam gjyqi, nuk e dy shandodhë. Unë nuk më mi pranur realitet sot. Sot më janë bëllë gojnë artisit, është meri të meri, gazetarët më janë bëllë gojnë, është të merë. Dhe më thonë, thjesht na nuk imi gjua jonë është kjo. Unë këtë film, këtë nësia jemi është kërë e japë në Beograd, edhe kërë duartë rukita në Beograd, unë e kom shumë njerët, për shemull të zonjës Biserka, që është për drejtët njerët të Helsingut. Unë kë vazhdimisht kom tash kontakt me ta që po marrë informata se është absurditet që se ne pranojnë. Dhe artistët duhen me pas gjuhën e lirë. Na kemi gjuhën e gatë, ama duhet me pas edhe të lirë, po jo me akuzu pa arsye. Po, natyrisht, do të presim ne për të pas e qarë pëndodhë me atë gjukim, edhe natyrisht flasim për pas, qka më tutje. Sigurisht. Shkëlqim, artistë më dhej. Besoj, nuk e di, e konsideron vetën të tilë, artisti madhë, apo jemi modestisën të? Jo, unë me zipo pres me shkrujt një skenar tjetër pikrish për këtë problem. Vetëm kam e këthu në kohë. Për artistët apo problemin e filmit? Problemin e kësaj krejt ndodhije për qëka jemi të ftu në këtë rast. Po do të luash ndo një skenar të dikuja veç dhe për skenare? E kumë të ratua. Jo, me thamë drejten ishtë problem e lujt në skenaret që i shkrujit. Jo, në të tjerve. A, të tjerve po, pa tjetër, se aktori jam, po në skenare që i kom shkru, kam hezitu gjithmonë me lujt, kam lujt një, dy, nuk e di,
Po, ish problem, për shkak se nuk e dishte tekstin. Tekstin e ka shkruar vetë. Domethënë po, ideja e këtij saj është që sinqerisht është për keqardhje, në vend se më bëni bisedë. Po pra, për arritje për zhvillime duhet të flasim kështu. Na duhet të flasim kështu. Po, neve na ka dhënë një shtyrje shumë të madhe, jo vetëm gani se mua si shkëlqen, po te artistët një shtyrje shumë e madhe që them vërtetën me zi, po pres me shkru diçka, që sa po të më ofrohet mundësia, unë do shkruj diçka që më ka motivu. Më ka motivu pozitivisht, si s'ken. Faleminderit shumë që erdhët dhe patë mundësi të flasim e të diskutojmë, edhe të shpalosim këto për audiencën. Minutat në kaluan, ne të takohemi sërish për të minut, më pak 10 sekonda. 10 sekonda, okej, se Beni i ka fajt, atë ndu me ma kumbezu minut, isham ka prut 2 satë për para. 10 sekonda. Si do që tjetë, sinqerisht, premierat do t'ja jipë në Prishtin, ashtu si që ka menduar në Bojanoc, 2 filmat në gjithë, do t'i japë ka 20 minuta janë, që i bje dukon një faktisht një film, normal, një orë e gjysë, ashtu si shkam vendosa gjithë, du t'i japë edhe këtu, edhe i pabesi, edhe heshtja vreth, në të kuptën shqiptarët se realisht në Preshev dhe në Sërbi përshka pëndalon këta filma, ne t'vinë të shofin realitetin, të shofin një film, 2 filmat mirë, 2 ngjarje ndryshme, dhe natyrisht nuk i loa dhe 3 filmat tjerë që janë t'jashtëzakonshëm, njëra ndër ta tema fundit është realitet që ka ndodhur aty shumë afër. Kaluan 10 sekonda. Kaluan 10 sekonda. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit shumë që erdhët. Kjo është temë që do të diskutohet. Vërtet shumë kënaqësi, Gani Veseli, shkëlqim Islami këtu në studion tonë.